Një pjesë e kulmit të shkollës fillore dëshmore të fshatit Bubavec në Bubavec të Malishevës përfundoi në tokë në dhjetor shkaku i erërave të forta, që nga ajo kohë e deri të martën, askush nga komuna e Malishevës nuk intervenoi në rregullimin e këtij objekti. Si rëdhoj, gjatë gjithë kësaj kohë, shiu ka depërtuar brenda objektit të shkollës. Pekim se po ka erë pa enzimit e prisht dhe po ftëft. Ka i herë në qënë me një klasë më pusht, po ka herë në qënë shpi. Banorët e këti fshati akuzojnë drejtorin e shkollës për neglijenës. Këfajnë kryesor, këtu a ka drejtorin e shkollës si e neglijen punën e vetë, edhe nuk interesohet për venen e punës edhe për shkollën që është përgjes për shkollë. Ma shumë rrëne për kafe, e ka shkona e din. Selim Kryeziu, drejtori kësaj shkolle, pavarësisht insistimit të televizionit, nuk pranoi të deklarohet. Përveç kolmit, nxënësit e kësaj shkolle përballen edhe me mungesë të ndriçimit. Që sa vite është drejtor, nuk ka ndriçim mbrana shkollë, nuk ka ndriçim, ju kanë prish ato dritat, edhe mësues janë të obliguar fëmijën me përsëri me drita telefona me sit jashtë shkollës, mos morzuar shkollëve. Ndërkaq drejtoresha arsimit të komunën e Malishevës Arbëresh Krasniqi thot se punimet për sanimin e dëmeve në këtë shkollë ka nisur pikërisht të martën pas dite. Është e vërtetë që ka arsi rezultat i erave të forta dhe të janë fatkeqësi natyrore gjë për cilën nuk mund të marrim një risk të asaj sepse ka ndodhë. Mirë po, nuk do të thë që ne nuk kemi reagu, ne kemi reagu, por përshka këtë procedurave të prokurimit na u ka pamundsu dhe ne tash jemi në përfundim të qatis në atë shkollë. Në shkollën fillore dëshmore të fshatit Bubavec, ndjekin mësimin afër 300 nxënës.